Regull, blerës ju pëlqen me kalu kohën e lirë? Kur kam kohë të lirë, kam qef me lutë futbol. Nëse i gjejve, dosta që kanë kohë, nëse në edhe për 7 orare, kam qef me lutë futbol. Lujnë Prishtinë, lujnë Mitrovicë, se Mitrovicën e kam shoshni shumë madhe dhe kam edhe familje shumë madhe, kështu që jam i lidhë në shumë Mitrovicë. Kështu që i lujnë futbol, kohën e lirë. Në ndërkohë, nëse veç gjejve dhe ma shumë kohë, ndaj ditë tjetër, kam qef me qyrë shumë filma. Kjo është koha e lirë, përndryshe çdo 2 sene, përndryshe tani është muzika. Rregull, çfarë vlerësoni më shumë te vetja dhe çfarë a thoni ndonjëherë, më mirë mos ta kisha kët apo më mirë ta kisha edhe kët? Pyetje interesante. Çfarë vlerësoj te vetja? Prap për veten e kam probleme fort. Gjithmonë i falenderojna Zotit për gjitha që i kam. Dhe të cekat dhe maheret, njerit du të me kon i vedishëm. Fillimisht është shneta, që ta falë Zoti, je i shëndetshëm. Masa ne njerësht familjen, edhe nuk duhet mi qurë kohën këtë, me sene të kota, gjithmonë du të mundu me punu, me kriju diçka mirë, që një është mirë me to, edhe nuk duhet me harru që jeta shumë e shkurtë. Dhe më arru që mund ndodhë gjithë shka njetë edhe mund pëndohësh më vohë. Kështu që duhesh të avlerësosh gjithdo moment tjetës. Dere më tani, cila ka qenë qmenduria me madhe që e ke bo? Po e qëmë qmenduri për mirë. Qmenduri për mirë. Nuk e di qëfar aspekti po menon qmenduri. Diçka që duket shumë sharake pse e ke bo, se diçka që ke reziku shumë e bo. Nuk e di që qëta shumë vjenë me në qëka konkret. Ok. Nuk e di. Vazhdo me pytjen tjetër. Aman men cila ka qenë ndërvisa juaj e parë? Edhe si e ndi? Po e moj men. Po më duke të kuam viti 2004. Më kuam viti 2004, dikon vera. E moj men... U kon prej labit njës të njëshit. U kon opop labin atë emisionin që ka pasur para. Nuk e rojë ka qenë intervista e parë. Jemi konë ofë njështë njështë me një venë. Jemi konë unë në lobby dhe me emli. Kështu që jo konë intervista e parë edhe konë posë shumë shtirë me japë intervista. Nuk ishë japë intervista kur më herët edhe më doke shumë interesantë. Po gjithmonë e konë posë në atë konë me emli në ofërë me je edhe më kam su që është me nënsi një intervista qysh qka me folë realisht edhe qysh është puna e një këngëtare që duhet thjesht me të regu publikut qka kryon dhe qka bërë. Kështu që duke i falendru me emlit në atë kohë e pun posë ndimet shumë të madhe. Cile ka qenë kënga juaj e parë që është realizuar? Dhe një kësysh do të që ka pasë dhe videoklipin ose vetëm kënga e parë? Në më thonë, kënga e parë me videoklip, realisht. Në më thonë se ne kemi punu shumë kënga më herët me FK-në dhe burimin, po kënga e parë me videoklip, po më duke të konë në vitin 2001, oke, se ku kam e... FK? Kënga e parë... Ja ka qenë kënga e parë? Në 2000, po, me videoklip. Po më duke të... Po më do këtë konë në 2000, në 2000, po. Do të këtë e në gjithë? Po. Kështë që konë unë e këtë e dhe burimi, po nuk e di asë ku është e klip tash. Sa ka qenë e vështirë me bo duetin me Memlin edhe me realizu këtë videoklip? Ka qenë shumë vështirë. Masë pari, fështërësia kështë e punë në konë ardhja Memlit prej Kosovës në Suedi, sa në Suedi është realizu klipi. Në konë me 7 janarë në 94-ën. Sa e rajkor, se përse u konë koha shumë e keqe. Edhe ju ka deshtë me emri dikon 2 ditë përshme ose e di. Njerë ka një ndoke të aflejt një natë në Budapest, a ka pritë shumë, a nuk e di së kujtohet, po edhe plus kërë ardhë me emri në Suedi, si ka ardhë, që onë ta e... Shumë sene ka ndodhë, më onë, ajo ka qenë një fështërsi me ardhë me emri. Erdhë me emri gjithë ka shkojnë regull, organizimi videoklipit të parë, gjithmonë me njerështë e mi që i kam përra që më kam një mu, të ka përre nuk tyne. Në më dhe në organizum, kompanija atje fillaj me gjirimet, ka zxat dikunja 2 ditë atrimo dhe gjirimet, po ka qenë vështirë,
edhe provoja por realisht pak më serioz në një videoklip, sepse ishte edhe memli aty, kështu që mirë shkoj dul klipi edhe memli e qëlloj, se për më ka thonë pëllën dhe onë që kjo kongë kom e tja për të jam në Kosovën, të regën Shqiparë, për pa dollë kongë alo, sepse aj kesh ato, dhe më thonë i ka besu instinktit vetë. Dhe në i kom besu memlit edhe ja që dul ashtu. Dhe sot memlit nuk meret me muzika, i meret me diçka tjetër. Po, kjo dhe mëllon, kjo ka qenë vështirë më realizu, u bo dhe shkojmi. Përsa tani pas shumë videoklipeve që keni, duket pak interesant si është realizu videoklipi par emocione dhe gjitha këto? Normalisht, ta shkabonit dhe provoj edhe e din që shkojnë realizimit e klipeve, po të di që me tonë, jo mësu tash njëri me gjithë se njëri tajve muzikës dhe jo mënona të jenë profesional në punën time, kështu që tash e më ndryshu. Regull, banë menë se cila ka qenë paracitja ju e parë së kënike? Dhe saksisht ku edhe qka ke pas mendje nëse kujtohet? Musa Rosha, paracitja parë e imja skenike para publikut dikon 96-ën ashta? 96-ën ose 97-ën njësu e di normalisht, në një organizim shqiptarëve atje në më thonë se harroj kur kanë qenë po posë emocioni është zakonisht shumë sikur edhe sot kur tam edhe sot kur jam në gjitho koncert që jam para se me dollë skenë kom emocioni. Se nuk është që veç del hajtë, se njeri duhet me pregatit shumë mirë edhe duhet me performu shumë mirë. Sepse unë mendoj që skena është e shajtë, skena është, unë e qmoj shumë skenën, sepse skena, moment që jam në skenë atëherë, zdi, diçka ndohë me mu edhe thjeshtë jam i njëri këtë tjetër, po unë e vlerësoj shumë skenën dhe skena është e shajtë. Po e di që në atë kohë kur e mdojnë në skenë për njërë të parë para njerës dhe ka posë shumë njerës ko një publik i madhë më do mdojnë një organizimi shqiptarëve në Suedi mas që i kam përfundu kam posë një reagim për njerës dhe ashtë mirë sa që më ka deshtë me dojnë në skenë dy herë më kam këthy edhe një herë përstu që aty ja ka njës ajo nështë ka ajo lullëzimi jam edhe ma shumë dashuri dhe ma shumë për muzikë edhe nashta që ajo kone aj shtytje që e ka bot vetëm. Vesa për është dikun rrëth 13 vjetë ka blerë në skin. Qka kështë mujtë me da për këtune 13 vjetëve me emisionin CV? Qka mba në mendi qka që nuk kështë arru kur për këtune 13 vjetëve? 13 vjetë si që se pas në menuve. Gjatë tyne viteve kam përjetu shumë gjonat mira, jashtë zakonisht. Edhe mëna me tonë që ku kam shku 13 vjetë edhe po mdoke që janë shku sa që lëmë qëllë sytë, shumë shpejt. Senet e mira shku në realisht shumë shpejt. Kom nëse unë edhe menohëna pak, kom shumë kujtimet mira. Me shumë në për shumë venet që jom konë, në për shumë koncerte kom taku njerës, dhe më honë do është ta me e mira e kësaj punër që kom taku shumë njerës dhe kam edhe kam borin shëshri shumë për madhe një farë njëre që kam qenë gjithë mund vetëvetja, jom vetëvetja ku të që jom shku jam mundu që ti bëj njerës mund një mirë që shëtan kam buë mund një mirë edhe kam edhe në atë aspekt kam kryo dhe shëshri edhe mu babim ka thonë para që një njës kërrejës më zinë djallem gjithmonë ka që shkon më ndodhë dykon milion e fjallë të mirë edhe mi maru ka një shpi kur dhe i maru ka një shpi në zeshtë qysh mi maru ka një shpi se është problemi maru ka një shpi kuda që shkosh pa i ka mëndu që thjesht në poshë është një kuda që shkosh edhe mi gëzu një respekt nga dykosh që që më gëzaj respekt nga shumë njerës nikos të shtonë një respekt ata shumë tashta që është edhe me e mira. Megull, cilat janë këto tri gjera që Bleru nuk mund të vazhdoj? Tri gjera më kryesore për t'u njetë? Nuk mune e vazhdu pa familjen teme, pa tarën e të dutëm. Definitivisht nuk e shovetim pa të dyja.
nuk është vetëm normalisht tora në të utën, po të mëdhe për prind edhe për familjen, edhe familjen e gjerë, në të aspekt. Nuk muna pa muzik, nuk funksionoj, edhe pa futbol nuk funksionoj. Në regull. Atër, gjenë më sot, sa këngë ka blera? Për afërsisht. Po më doket këtë piti dhe të mjashtru që kiqit. Po, jenë... është edhe që kiqin mesin tonë, nuk e di a kam ndimrën përgjigje. Prapa kamera është taj, po nuk e di. Sa jenë? 60. Pëso për riktit? Po me fërë, ja. Mera, në mështë rëva. 60? Së me e nëmë të i nga të slanka. Nëse me nëna, ta më albume ato që janë për minë dëgju, se nësë përfuenim për sa këngë të i nga bo si demo e si ideja. Jo, si demo, vetëm këngët që i ke këngët. Këngët, dikon du të me këngë 67, po. Okay. Regull, vazhdojmë pasaj me tjera të pyjtje, du më bektyre 60 këngëve që ke kënduar. Cilja është këngët që pëlqen mësë shumëti, ose do mësë shumëti? Dhe i... problem mi vequn kongët, është shumë problem. Gjithmonë kongët jap emocion në kohë caktume. Dhe një kongë e bën me një kohë caktume, tjetër e bën një kohë caktume, është që është shumë problem me tonë këtë kongë e dumat shumë, sepse nuk ka që e veqaj në një kongë, po i veqaj realisht e veqaj kohën që e kom punu, që e kom punu një kong, e veqaj nështë asatë kohë, sepse më ka inspiru për mi kriju një kong. Kështë që është problemet tonë qëtë kong, po gjitha kong që i më kriju, e kanë venet ndryshme në shpirtin tonë. Në regull, a ka ndoj tekst ndoj këngës që ke kënduar, që ka të bëjme një ngjarje të vërtet? Kur jetë tekst shuz vetë, ose inspirohesh nga jeta jote personale, që është shumë normale. Sepse pa fillu ndoshta nga ajo, kur dhe që të ndryshe të rren, ata tekst shustëm, realisht, shumicën, me thonë, raste ku njerëz të inspirohen nga jeta tyre përditshme, edhe inspirohesh, mund është më inspiru nga senet ndryshme që të ndodhin, po du të me ndodhë diçka ty për më inspiru, për me shkru. Kështu që nështë anaj tekst u konë ma direkt për para, nështë anaj tekst u konë pak ma shumë nëjë farë fantazi e ndryshme, ose një imaginat, po më thonë, është ndryshme këtë. Nuk thëm, nuk shumë një me që nëjë tekst. Vjera, mund në thëni se me kë ke bashkunu mas shumë të brej kompozitorëve, tekst shkruzve, gjithë këtyre. Dije tash me njerën që e kom edhe kompaninë bashk dhe që kiqin. Edhe kom zdo këtë bashk punu. Po... me tekst shkruz jo atë shumë. Se... fatë mirësisht... memli më kam su shumë për punën e teksteve. Edhe masa ne kam fillu me atë zhvillimin tem personal në tekste. Thjeshtë të shru tekste, kështu që... shumicin e kohës i shkruj vetë tekstet, po në kompozitor ku punu do të ndryshëm Shqipëri, në Kosovë, edhe në Suedi, po me njerën që punoj ma shumë të që kiqi, edhe që i kemi kompanin bashkë. Regu, sa duete ka blero? Nuk e di as vetë, si ku mnje, problem. I kom 5 albume edhe dikon një 6 singla, me klipe, që janë 6 albumeve. Në gjithdo album i kom duete, i kom dikon nga 2-3 ose 4-5 duete me këngëtarë në rëshëm, ose këngëtare. Në singla po ashtu, kështu që nuk e di sa kësish sajën, po është bajeg e ndo. Megu, nga të rëgove që ke pra do të 6 klipe single, ndërsa me duete bëhet si shumë në shta. Jam bagi dhe duete, po gjithmonë e kumë bo punën që me ata njerës që kumë desh në punu, kumë punu, edhe si jam dollë kur nga vetë vetja, përsa e përket stilit, kështu që i kumë kryu ato që kumë desh të në.